Gjatë gjithë viteve të operimit në treg, ProCredit Bank ka treguar se është angazhuar në nxitjen e zhvillimit të qëndrueshëm dhe fokusuar në projekte miqësore me mjedisin. Projekti fundit në këtë drejtim lidhet me promovimin dhe nxitjen e përdorimit të automjeteve elektrike nga qytetarët. Dorian Pashaj, përfaqësues i bankës ProCredit, tregon më tepër detaje në lidhje me këtë nismë. Ne si Bank ProCredit prej kohësh promovojmë investimet në panele fotovoltaike për individ dhe për biznese, por dhe përdorim sa më të gjerë të makinave elektrike. Investimet e tilla përveç se mbrojnë mjedisin, ulin edhe kostot e energjisë elektrike, ulin edhe kostot e shpenzimeve të transportit. Përmirësimi i infrastrukturës së karikuesve elektrik do të ndikojë drejt për së drejti në rritjen e përdorimit të automjeteve elektrik. Pika të tilla stacionesh elektrike janë 26 në të gjithë vendin. Një nismë e tillë është përqafuar edhe nga bankat si Motra, ProCredit në të gjithë vendet ku ne operojmë, si në Kosovë, Serbi, Maqedoni, Bosnia. Me një makinë elektrike mund të udhtoni në të gjithë Ballkanin duke përdorur infrastrukturën e karikuesve elektrik të bankës ProCredit. Pjesë rëndësishme e këtij projekti është krijimi nga banka i infrastrukturës së karikimit duke ofruar stacione elektrike në të gjithë Shqipërinë. Dorian Pashaj shpjegon si funksionon për të karikuar makinën në këto stacione. Të gjithë qytetarët e Shqipërisë, klientët e bankës ProCredit, turistët të cilët vizitojnë vendin tonë, falas mund të karikojnë makinat e tyre elektrike në këta stacione. Një mesazh të gjithë qytetarëve shqiptar, të investojnë sa më shumë në automjete elektrike, pasi investimet të tilla përveç se mbrojnë mjedisin, nga ana tjetër ulin edhe kostot e shpenzimeve të transportit. Pas transformimit të flotës në 100% elektrike dhe promovimit të kësaj qasjeje edhe ndaj partnerëve e klientëve të saj, në vitin 2022, ProCredit Bank vendosi të shkojë një hap më tej duke promovuar një fushat në sloganin "Nuk ka më justifikime për të mos pasur një makinë elektrike, kariko makinat falas në rrjetin ton".